Unë të thash në fillim të bisedës, burri jem është numri katërt. Në përgjithësi është numri katërt. Por ne jemi atë si tip çiftit që marrim shumë kohë për ne të dy. Ku ai është numër një. Edhe besoj se kjo është pothuajse sekreti, sepse nesër fëmija kanë mu rrit, kanë me dalë, dhe në qoftë se ne të dy kemi a thuj se pak dashni të mbetur, do mbesim vetë, edhe besoj që ti çka të pjellësh do të korrësh, kështu që mundohem që ta mbaj një balancë sa ma të shëndetshme me mua dhe Samin, po ashtu ne si një familje. Unë gjithmonë thom, udhëtime me fëmi nuk janë pushime, janë udhëtime, pik. Udhëtimi me burr janë pushime.